Personalia nërruar të rezikus. Në këtë pjesë aktualitetu, unë do ndalem me dy të rinjë të forumit të nërë të partijës republikane, të cilat kanë pikpamjen e tyre dhe janë njëzit që kanë vinë në qate. Më ka fëtojnë studio Renjo Shkodër, mi se me në studio. Falenderit për ftesën, është kënaqësi. Dhe më vjen mirë që jenë në gjurmë të Kem Demi, të Elvin Mazdiku, të janë shumë e shumë djemë të cilët sot janë rritur, janë bururur, janë bërë gazetarë që kanë qëra të formuar. Kam të ftuar studio Antës Lollaj, mi se me në studio, kam nga partia Republikane, dhe është mirë kur jemi së Republikane, se më duke që ku zvizit në New York ose Washington. Po, është super. Enio keni gati 33 ditë në çadër. Po. Si ndjes dhe përse ke vendosur që si i ri të sakrifikosh kaq shumë çadër? Nuk është as pak sakrificë. Çadra është shtëpia e gjithkujt që do lirim, jo vetëm të djathtë, po edhe të majtë, të paparti. Njerëz që duan këtë vend, e kanë vendin këtë çadra. Është kundra gjithë opresionit që po bëhet, është kundra kësaj qeverie që mori përsipër shumë gjëra dhe nuk realizoi asgjë. Çadra është pjesë e secilit. Kush e rilindi atë, jo rilindi, kush e rindriti, se rilindi nuk do të përdorë se ka dirama, për unë i nërë të partisë republikane, se mua mbetë kefi. Nga ri që ka qenë një zyrë me shumë aktive, një zyrë me shumë djemë, të cilët në Ruben Abdiu, që është të kërëria në New York, kemi shumë djemë të cilë ka qenë të përdorë forumin i nërë i partisë republikane dhe sot që nga rikëthyrë. Forumi i Nori Partisë Republikane ka qenë gjithmonë në fuqishëm, ka qenë gjithmonë këmb. Unë mund të flas për brezin tim, një nga njerëzit më letë më spikatur që ka dhënë më shumë forcë Forumit i Nori është kryetari aktual i Begës Tiranë, zoti Blendi Sulej, i cili ka nisur karrierën në Forumin i Nori, ka arritur të marrë postën e kryetarit Forumit i Nori dhe ai është motivim për gjithë ne, na shtyn. Kënde Aldon, Aldon tani gimnazist, si shpjegohet që ke përftjavuar ide për Republikane, që janë ide pa konservatore, serioze, të mbrojnë shtyllat e shoqërisë, familjen, pronën. Dhe kombin. Atëherë unë personalisht do të shëroja që duke qenë se të gjithë janë ta prekin aktualitetin, dhe nuk do të shëroja që unë të prisja, ose të kisha shpresa që ke mundur qeverisja. Do të që dhe unë të isha kontribues i evolucionit qiptar. Dhe gjitha vetën time në programi politik Partisë Republikane, dhe vendosa që të bashkosh aty si sekretar politik dhe të rrëtoja problematikat e nërën media. Partia Republikane është më shumë se një parti politike, unë nuk do të taj quaj atë tilë. Ajo është si një familje me shumë individ bronda dhe pjesëtar, cilët duan të zbatojnë parimin e demokracisë, lirinë e fjallës dhe drejtat familjore të njëriut. Kështë për ne i vendosa që të ikja të i Partia Republikane. Ti gjimnazist, është një sakrificë, sepse vetëm në qadër, vetëm Forumin i Nori, vazhdon shkollën, ke shumë të rinë që të ka zili ose kanë qenë në shkollën aty? Zili, jo, nuk do të thashë zili, por që ka ardhur momenti që të rinë sot janë të para motivuar që të merren në politikë, sepse shohin që politika sot është më e vështirë që përballesh, dhe të rinë e kanë shumë vështirë që të përballen elektorat, përsa i përket qeveritarëve sot, cilët janë të inkriminuar. Dhe doja që të bëja thirrje kundrejt të rinjve, të çohen, të ngrihen të gjithë, dhe të kërkojnë të drejtat e tyre dhe një jetë me dignitet, sepse jeta që jetojmë sot është si diktaturë. Po, dhe e kupton, e në gjithë që me këtë dhëtë ka shumë probleme, ka shumë qëtë. Në që në djenë ti si një gjimnazist, ose me ata shokë pra ti, që në djeni me të mëndë që ju duhet bashkojnë një kaos ose një qatë? Do të dëshiroja unë gjithmonë ka qënë nga ana ime që unë përbëj aktualisht, dhe më thëmë jam duke bashkuar shumë të rritë i Partia Republikane të Forumin i Nori, për arsye se të gjithë bashkë mund e mund të arrim qëllimit. Unë kundrejt i sistemi shoh vetëm lef, shoh vetëm luftën për pushtet. Pushteti është thjesht iluzion dhe pushteti vërtet sipas demokracisë i takon vetëm popullit. Kështu që është një sistem shumë egoist ku mendoj vetëm për vete, një qeveri kriminalash, një qeveri banditësh dhe nuk mendoj fare për popullin. Kështu që kam menduar që bashkohemi të gjithë rinj sepse të rinj janë shpresa e këtij vendi. Kështu që për ne ka qenë mendimi im që të bashkohemi të gjithë së bashku dhe të arrim parimet tona. Ene ti një jurist, një djalë që e shikon jetën ndryshe. Do flitet shumë, jo vetin, jo reformë drejtësi, jo këtu ashtu, të prekin këto gjëra.
mua më prekin, jam shumë interesuar, së da mos që pjesë në vetingut, gjithë sistemi reformës në drejtësi, është domës dëshmëri e këti vëndi. Por, duhet teksuar është një por e madhe, është një domës dëshmëri kur bëhet për të mire në vëndit, kur ne mund cilëmi shtres të regjë shtarësh, që të marin letë dhe të kalen në sif një shtres të re politikanësh. Jo një veting i bërë tani i ngutur që të shërbej Edvin Ramës dhe interesave ti për të uzurpuar gjyqësorin. Në fillim jam bërë edhe gjelos dhe në vite i natë që pse tek Lësria kishte shumë të rinj, kishte shumë njerëz që dilnin, organizohen si vini shtëpi në shtëpi, pesë fatura të vutë për këtë. Tani më bëhet qejf dhe shikoj që aty të çadra Partia Republikane, Partia Demokratike, po edhe të tjera katërin, si ndjesh me situatën e rinjve ose si shikon këtë pjesë këtë brez, sepse është brezi më i këndshëm, brezi më në pak para edukimit. Një kënaqësi e veçantë. Orët nuk ndihen, miq të mirë, kam njohur miq shumë të mirë, qoftë nga Partia Aleate, kam njohur miq të mirë në Partinë Republikane, djem që nuk i njeha që janë afruar. Është përveç idealizmit është një mënyrë shumë e mirë për të socializuar. Socializuar, shumë bukur e ka thënë. Socializimi. Aldo ti si vjenç? Vetë çadër? Po, sigurisht e ikin çadër, madje jo vetëm unë, madje kam marrë sa më shumë të rinj që të bashkohen, sepse çadra është pia e lirisë siç e quajmë. Është përmbledhur e gjithë demokracia aty, është bërë një epiqendër ku ndjen të gjithë individët, aty përfshihen demokratë dhe socialistë të ndershëm, siç e shprehur dhe zoti Basha, sepse të gjithë ndjehemi të diskriminuar nga ky sistem politik. I dëgjon ato gjësat që bën aty. I ke ndjekur një gjësat? I kam ndjekur gjithmonë. Të shikon, mos shikon, shikon në një diçka të re në politikën shqiptare, shikon një mënyrë komunikimi paksa perëndimore, apo ende është ajo politika vjetër? Tek qeverisja sot, më dhe nëse si dajnë e pergament, është bërë një qeveri shumë përdalash, dhe i kryeministri dhe shprehet me karkalica dhe me bretkosa. Nuk është mënyrë qeverisje. Shqiptarët sot duan një rritje ekonomie. Shqiptarët sot duan jetë me dignitet, nuk duan barceleta bretkosash dhe i karkalicash. Kështë të gjithë duhet bashkohen dhe të japim një drejtim Shqipërisë, të bëjmë që të gjithë jemi të bashkuar dhe të arrim parimet tona. Sepse nuk ecim përpara Shqipëria me karkalisa dhe bretkosa. Enjo, në Shqipëria është një vend që pasirisht zonën e dytë, ose një qytet sa kur të 70.000 ka një për 2015 në Gjermania, po jashtë Shqipërisë. I përket ati brezi që do të jimë nga Shqipëria, apo ati brezi që do të ndërtojmë një të ardhë me këtu? Gjdo indicje do të mësugjohen dhe tikja nga Shqipëria. Por unë, kjo është vëndim, vëndit parë dhe të mi, dhe ky është vendi që unë duhet që ndrojtë të kemë tardë mëndime, të rrisim i të minë të këtë vend, po nuk më bëjmë sistemin aktual. Ta nisim nga aja, këtu biznesi nuk ka siguri. Pse duhet një investimi huaj të vinë Shqipëri, kur nuk ka siguri se sa do tatohet, kur çdo qeveri ndron tatimin, kur jemi vendi me taksën dhe tatime më të lartë në rajon. Kjo çon në ikën e biznesit. Kjo ikë e biznesit çon në papunësi. Papunësia ul dhe biznesin aktual vendas. Ka shumë gjëra këtu që duhen korrigjuar, dhe nuk korrigjohen duke punësuar militant, të pa aftë, duke blerë votë, si që bëhet deri tani. Ky vend ka nevojë për demokraci të vërtet, ky vend ka nevojë për njerëz që duan të punojnë, dhe mendoj që, kështu siç e kemi nisur, tek çadra e lirisë, po arrim diçka shumë mirë. Ne kam një marakje familje autoktone tiranëse, një tiranëse dem babaden, do mobilizohesh për të ruajtur atë votën, për të vëzhguar, për të ndjekur, për të bërë një fushat qytetare kësaj radhe absolutisht për Partinë Republikane. Ne kemi qenë gjithmonë pro fushatës qytetare, por ne nuk trëmbemi as nga kriminalët, nuk trëmbemi as nga bandat, jemi po aq fort dhe më të fortë se ata, dhe ne do mbrojmë votat tona, votuesit tan, do mbrojmë votën e lirë dhe demokracinë të vend për ballë kujt do. Kam me ty tani, i thash edhe një herë. Ju brezi juaj është brezi që kam shumë shpresë. Normalisht. Po po të shikoj shpesh në Hangar, ka shumë arsye që Edi Rama dhe këta e një qytet, sa qytet jot i Kurtës e kam dhe gjithë rria Shqipërisë. Qëtë të gjithë dobi me këtë e mërët? Qëfar të gëmë? Unë kam sugjeruar gjithë nga mëjtë rëzërën tim që gjithë timi të bashkuar, sepse veç e veç nuk mund të ima zhja. Të gjithë të shërën jetë më të mirë, dhe kjo mund të arrijet vetë me bashkim. Të gjithë du të gëmë zërën tëmë. Nuk duhet të jetojmë me këtë qeveri kriminalësh, ku po me kanë bushë në Shqipëri me kanabis,
Dhe kjo nuk është arritje, kjo nuk është meritokraci. Kje frik nga kanabisi, kje frik nga, nga sepse nga dorë zonë ne kam britur në bangat e gjimnazit. Nuk frikam, absolutisht jo. Vetëm, ndjej, po, normalisht. Normalisht, por ndjej më shumë keqardhje, sepse shumë të rinj po bëhen preh e këtij sistemi, se kulturë transmetohet nga kjo që në mënyrë qeverisje tek të rinjt. Vetëm kanabizim, mendime për të lejuar prostitucioni, është një kulturë të negative për të rinjt. Kështë duhet të qenë në një pozicion krejt tjetër, për të zonë dëm të ardhmes vetë dhe gjithë popullit shqiptar. Këtë më ndoj, kështë që... Zotë i jeni për të mbyllur dhe për të zonë dhe kuptim gjithë këtë bërgjetimi. Që plani kini në atë qadrë dhe a do të i bashkoni asë e kauzës zotës atë me diu, zotës basa dhe këtëre. Se kërkohet akumë sakrificë. Nuk ishte mjaftueshme kjo 33 ditë. Ne, si Parti Republikane dhe gjithë alianca jonë, jemi të gatshëm që ndërmjet tyre deri ditën e zgjedhjeve, deri ditën që do të vendoset këtë zgjedhje, jemi gjithmonë aty, jemi të koordinuar dhe nuk lëvizim. Nuk lëvizim. Po ti Aldo, si e ke mendimin? Ke marrë shok gimnazistike të tua çfarë? Po normalisht po. Ka qenë gimnazist dhe akoma edhe më të vegjël që kanë dëshiruar me miratimin e familjes kanë marrë atë vrullin demokratik që të të bëjmë një farë ndryshime, duhet të ndryshojmë sa më shpejt, sepse nuk kjo që pajtojmë nuk është jetë. E takojmë këtë parë në informime? Po, pa tjetër shë, po, po e takojmë, diskutojmë dhe ne e bëdhe më shumë energji për të për vazhduar punën tonë, sepse është një mision shumë, është një mision shumë i mirë për të bërë dhe më të... Duhet të shkrimi të dy, ju, mi disa interesa të moshës, mi disa teka, për të bërë, për të marrë me politikë. Por, mendoni që kjo u pik, i nisim, e ndjeni vetëm që është një përvojë e mirë? Jo vetëm që është përvojë e mirë, por që një ambient shumë familjar. Është, unë kam miqë, do më thënë dhe në partia Leate, kam miqë që mërë në politikë, partia Republikanë është një shpje veçantë, është kontakt i drejt për drejt me gjithë që janë atje, vetë kryetari, gjithë kryesia partisë janë shok e janë miqë tanë. Për çdo gjë i kemi krah dhe kjo frymë pozitive na bën ne më të zellshëm. Ne kemi kuptuar që pa juve nuk mund të ketë sigurt parti. Edhe më shumë vendosur. Po, po, jemi shumë vendosur edhe çdo gjë do ta bëjmë së bashku për të arritur. Mua më bëhet qirë sepse un kam sikur që në numrin e parë të Gazetës Republikane, ka dalë një sa një shkurt, dhe ka qenë ditë arzimit të busit të nërodës, dhe në betë qefi që bas, gati në bas 20 vjetë të stakoj të rinjë të cilë nuk janë 20 vjetë, për e në të rinjë që shpërsaj. Ju falem lejë që kësa stoja. Të ndërruar të rishikus, ne kemi studio e një Shkodrën, nga Partia Republikane, një djarë të rinjë cili është jurist, por ka shpresë se kërë vëndonë përët. Falem lejë që kësa stoja. Falem lejë për shpresë. Në studio Aldo Sullullari, po nga Partia Republikane, se këta politikë për rëmë në, unë me gjithë zemër të shërojë që ti të keshë samë shumë gjimnazistë të finë qatë. Të fejtë e shumë. Faleminderit për mëndin dhe rëshkën të kanë.